Por ti, mos e shkon në Angli për të bërë gola, po problemi qëndron që ti aty një shqiptari se bën dot, është vërtet ja bosh. Veç bëhen nga besë një robin tato shoku. Se kështu drejt për drejt se bën dot moti si ja bëjnë në Angli, se në Angli të vinë futen brenda në shtëpi, pa i ke futur brenda në shtëpi atje në Belgjikë të rregulloj unë ty. I ke për lashkari apo jo? I ke futur ik. Po për lashin gjithkund më burr. Po aty në Angli i bojnë me zë, kjo është keq. E pa është e vërtet, po është e vërtet. Në çdo lloj vendi kanë ngjarje të freskëta, çuna. Po flasim si në Angli. Po flasim si në Angli, çuna, po flasim nuk ka, në çdo lloj vendi të botës ka gola. Po flasim po, si në Angli. Hmm. Babale, thot njani këtu, në koment thot në Spanjë, kur të kapin për herë të parë në shtëpi bari nuk bë burg, thot, a vërtet? Po shumë e vërtet, po po ishe në Barcelonë dhe në disa vende tjera që lejohet. Jo, jo lejohet, po që marrin burg. Pastaj po ishe në po, Madrid dhe po punëtori, punëtori ndoshta, punëtori. Po pra punëtori, punëtori thot, në shtëpi bari më. Po mirë më Fabi, edhe vetë do ta kuptosh edhe ti logjika jote, po se punëtori janë viktimë. Punëtori, hello. Po po. Vlla, mirë më po këtu në Itali i bën ja 2-3 muaj burg, se s'ka shans. Si të po das, të bëjnë 72 orë i nxjerrin për herë të parë që janë. A thu? Po, po, po janë viktimë, o, a di çfarë do të thonë, punë është një bërë, ti je viktimë e sistemit vetë i marru, o vlla, gata zhe. Gati gati je të nxjerr lekë e bukës tonë. A di se sa i paguajnë, o vlla. Më duket se i paguajnë nga 3000 euro në muaj. Po pes. Ah, pes. Po vjet. Po je viktimë pra, o burrë, të punoj 24 orë, është ti ke, në gjithë sakon, ti 8 orë në ditë me punu në ti me këtë 2000 euro. Po, 2000 në me qenë usta merr 2500 e 2800. Po mirë 2000, po 8 e 8, 16 e 8, 24, e takon 70.000 muaj do të pas me Po, bravo, që ato një, një radhë bësha llogaritë ku më thoshin këto komente. Po se, Po të kesh më për mua vetë kët. Sa ja viktimë o shok, ja viktimë o është. Grada vetë. Ai thot njëri e ka gabim se 20000 euro morin në Angli punëtori i barit. Po s'ka shans 20000 euro në Angli paguajnë 3000 pound. Po në është jo, Ka të Fabio? Sa i paguajnë shtëpi bari në Angli, pash zotin. Punëtor. Po, Kena ata që the ti marrin 3000, po ke edhe që marrin 10000, ke edhe që marrin 25, ke që marrin 30, ke që marrin 12, ke që marrin 17, ke që marrin është me po përqindje. Sa është sezoni? Sa është sezoni? Është me përqindje këtu vlla, nuk është me nuk është si në Spanjë që do të sezoni. O vlla, sa ah, është sezoni? Jo, jo, unë s'punoj o vlla, jo ju thuj këto në komente, jo unë. Të punojnë në gradë zhe. Po pse, që pse të duket ti me një me punu, me punu si barit, punëtor, për 24 orë më je gangster? Po e bën njeri prej hallit një herë dy, po pas e more veten kur ja la. Jo, mos ka lidhje gangster. Pa lejmë për aman të lutem. Po bërë se s'po të kthej përgjigje. O po pse? Ti je shpejt, ti ke 14 vjet që vjen shtëpi po e po duket vetja i forta, i mençëm, i inteligjent. Unë jam në Barcelonë, ke Liverpool. Po po, po në Spanjë, di unë pak a shumë, se kam gjuhë. Lutem apo, aman. 5.000. Njëni thot për 3 muaj merr 5.000 në Belgjikë. Po mirë, i the aty që merr 3 muaj. Jo vlla. Jo, nga halli mos e thuj është nga halli punon një, një sezon, dy sezon. E merr veten edhe vazhdon e ecë përpara. Po nëse ke bërë la 40 vjeç ala je mrena atë 35 vjeç, ka 10 vjet të punu 60 për muaj drogaxhi e gëdashe. I merr për të na kena punu. Edhe na kena fillu gjithçka, po në shtëpi bëhet e që të dushin, dash të datë sopa, pa do të me eci herë dikur hëpur, se u bëne, alo, e herë dy, e po kuptojnë, po bëhe, Jo, kush e s'do të kenë dy muaj më sa fot ka. Minimumi 2000 euro, minimumi. Për 3 muaj i thotë aty të bëjnë 6000. Kështu që ikte puna, thoj mos u fut atje mrena. Po Budalla. Sa të thonë apo, o shok e bani muaj dy. E bani sezon dy me marr veten, po mbrapa dikur në 10 vjet të shpjetë. Aron, jemi fut një muhabeti si këtë çunat e shtëpiave të barit na shohim, shkruajti në njëri kanal to Fabio në unë që sa rrugë jam dhe i futëm thotë. O vlla, dil. Vazhdo jetën, ec përpara si je tu blloku një aty prapë. Mos ngeli në atë, jetu jetu djeg jetën. Në qoftë se je djalë i shkath, në qoftë se je i marrë me s'ke kap horizont, rri aty valla deri deri të bësh 99 vjet. Aty rri. Po e po, po ka një gjë aty se tash ne edhe kishte ku shohim shumë lart, po ka disa njerëz që s'punojnë dot për shembull ose nuk kanë letra, s'kanë gjëra si marrin punë një o Aron. Po. E dyta, Ka disa të tjerë për shembull që ok, dorën e parë dorën mund marrë 3000, po dorën e dytë merr 9000, 10000, 15000 dhe pastaj i merr çdo çdo dy muaj apo çdo një muaj e gjysmë e kthejnë, e kupton? Vazhdon çdo një muaj e gjysmë pastaj. Po këtu për shembull mund t'i vë rroga edhe 15 atit. Për një muaj e gjysmë. Po edhe 10. E kupton? Po çfarë do të thotë? Po, do, varet si të ecën ore pastaj, e kupton? Pastaj ndoshta edhe s'tecën, ndoshta edhe të kapin, ndoshta vjedhë dhe vjedhin. Rëp më shkrujti njoni, thot shefem gjina një në Belgjik, thot se hika. Se di kush jeni numër WhatsAppi më shkrujti rëp. O që unë s'merrem me këtë punë shoku ju. O, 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 sa sho babale. Në qoftë se ti më fton mu në Angli, unë s'kam qenë në Angli kurrë. Lutem tash po folim realitetin, po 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 keq kuptim. E po ofendu këtë. Edhe unë e vi në Angli. Jam zero shok, jam të zero ja. As të zero ja. Edhe unë normal se do vi te ti, nëse s'kam në kapacitet në rreth në më në direkt, po vi punoj te ti një sezon, dy, tre. Po mas një vitit, mas 7 vitesh unë jam hala te ti, e ma vë, e të lutem shumë, se nuk është një ndër djali shkon apo i mëshëm shumë, tani të folim realitet, nuk. Okej. Nuk e di se sa e të më kuptu, unë s'më të ofendu. Kuptoj, kuptoj unë. Tani të them unë gjë, se. Okej, sezon, dy, tani unë në qoftë se ke vetë punë. O vlla, o o babale. Në qoftë se unë rrogën që ma dha ti 20 e pi ton me birra, me kokainë, normal se sezonin tjetër aty do ikë se s'kam ku shkoj. Po në qoftë se më djali, po, shko, shok, hedhi tak tak tak, ndoshta hapi shpinë tame, ose ndoshta hedhi lavazh, ose ndoshta me njës disi, ose metëm, pa një në aty, a, a nuk e di sa që jo më ofendu, kanë po. Në gjë më. Se mas 5 vitesh, mas 10 vitesh në Angli, ala jam shpi bajt, për zotin dhe fort djali me që me i shkon, nuk. Po e drejta ashtu është. Mirë, mirë, po më dëgjoni pak më. Lutem. Për shembull, kam një kam, kam pas një shok, se s'kam kohë po fol me atë. Ai ka nejt për shembull në atë kohë 6 vjet e gjysë në shtëpi bari. Pa dal. O, s'pret, s'kritikoj kërkan, po më fola menimin tem edhe i rrimin. Po po po, po prit mbaroj. Edhe ai me atë 6 vjet e gjysë, Ça kishte prish, ça kishte ble shtëpia, budalliqe njëra tjetra, kishte bë, kishte edhe mjan ka 350.000 pound. A është okay kjo? Ah. Po ai mundet kur do ka zgjidhje për zgjidhje, mundet kur do të me plas tjetër në shtëpinë për vete ajo. O dy o tri e ka. Me plas ai po rri një herë çdo muaj, një muaj gjysmë me 20000 lekë o shoku. Një muaj gjysmë 20000 lekë. Po, çfarë do bëj po të hapi shtëpi? Më trego pak. Pa hëngër, pa pi, pa punëtori. E të gjithë tjerët me radhë, çfarë do bëj? Po, A kupton se ngelet edhe gjë? Or ti brother, ti me gjashtë vjet e gjysmë. O o brother, me qenë jashtë ti, me i fitu 20000 lekë herë muaj e gjysmë, i bie një 6000 lekë do t'ikin qera. E një 6000 lekë. Po ja ata, po ja punëtori, po, po, po ja tjetra, ore sa nga rika, oron. Po mirë, po, po ka do e ka të pas. Ama në po të parë zotën më fal. Më fal, ha, kam sinqerisht. Po Po vetë se s'po kuptoj, po për çka kam ardhur në Angli? Si jena vesh me vërtenë sot, kuq e zi si me porosi rob të shtëpisë. Ha, oj, po po, po çka kam marrë? Ma në ishin thotë se unë me familje, me fëmijë, me grua, me nënë, me familje dhe edhe ndoshta do të bëj edhe disa sakrifica për se kam një familje. Po unë kam marrë në thyj në Angli, po jam net me me më bë burg në shtëpi bajt për 20000 lekë, po hajde të punë. E ban një herë, dy, tri, jo. Për çka ke shku, për çka ke shku në Angli ti? Ma kanë shku me thyj me bë lekë, po me kriju jetë, me kriju të ardhme dhe me lënë. Po çfarë po ti më pas vjet sa do të shkoj? Se shku për qef. Po pikërisht për shembull kjo kjo është 6 vjet në shtëpi. Po po këtu, çdo çun që shkon në Angli, për vetëm në Angli, çdo punë. Po pse ti nuk bëj sakrificë, dy vjeçare, i vit e gjys, dy vjet. Po jem, të po them edhe unë, po një të thonë të dytë një gjë, po jem 7 8 vjeç. Po mundësi me bua si lloj gjëje, se ti je nga zero. Po se kuptove apo çfarë tha babaja? O o ti bëre se që tani si si shtëpi, jemi minus, jemi minus 25000 pound, jemi minus 25000 pound kur vjen këtu. Po si pate 60000 të stakume se nis do. Jo. A kupton? Edhe ti udhësh ti 60000, si që ke fitu për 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 2 vjet, ti udhësh direkt në punë. Edhe të mbasin ato për brenda 2 ditëve, do fillosh prapë nga e para ti. Po prit njerëz, se ke edhe 25000 do paguash rrugën ti, mos harro. Nuk je ti. Po për zotin e madh, pra kjo më duket jo normal. A me okay. Okay. Amo me çfarë do bëj të bëj në ndërtim po fito ka më shumë se sot. Unë them për vete po të rrin 6-7 vjet njeriu në shtëpi bari del budall. Po çfarë çfarë vjet do të një vjet e gjysmë sa shok. Po do dy vjet, 7 vjet, nuk mund të rrish se s'rri njeri asnjë s'rri 6-7 vjet. Po kë tha më pa në 6 vjet, 7 vjet. Po babalja ai ai pa le çfarë hallesh ka pas, ka net aty. A si lloj halli o vlla, jesh tamam më plak. Tiron se është madje. Është po, tamam më vlla. A ka po lekë? S'ka bo vlla. Po mirë. I kam dhënë sa ato që duhet, më aty në rregull jam. Ai ka thon, ai ka thon me vete sa të rri jashtë te, më janë lek ta, më mirë po rri këtu më ena, po i marr gjitha lekët që në shtëpi time. Kot. Valla. Dihet më vet. Por ato që dalin të ditë është Edhe për jashtë ke, edhe për jashtë ke shpenzime sa dush. Nuk e se s'ke. Po vetë Aty ku është me pasi me të ngrënë, me të pirë, qeranë e ka të paguajt, me gjithë e ka të paguajt. Pastaj është fat. A e Është me pasi shtëpi bari për mendimin tim me sa me sa marr vesh nga kjo punë, me i shtëpi bari thjesht mund të hash bukë o vllai, mund të Po, që a, çfarë do bësh? S'ke çfarë me pas gjë tjetër. Vlla njëri më thotë tu ma mirë me pas telefon pika është se shtëpi bari, na e se di se ç'është do të thonë. Po, po, o vllai, më të krahasosh më mirë se ai që thotë ai, por problemi qëndron në shoku im se varet si të ecën, o Fabio. Varet si të ecën o vlla, se s'ka lidhje, se dihet është më mirë ajo. Se mund të ecë ti të qi motra mund të bëj 10000 kontakte. Për çfarë do i shtëpinë? Po jam marrë shumë e thjeshtë, aty djali tu jam shumë mirë me kanë pronor jam azorit tu se sa me punu në të. Tjerrën ta, ne e dim ku është mirë apo po. Jo, jo, unë s'e di, ose unë unë thjesht e thash. A janë biznes i madh shok çfarë thot ai tjetri, me pas bile kanë bërë një miliard. Me pa numër pika. Tjetër. Ti ja pa numrin e pikave, ti atë në piaca. Biznesi i madh nuk ke. Piaca ne kërkon një ashtu ja Me me gjet gatshme, me gjet me gjet gatshme, Aron është biznes i madh mund ta blesh shumë lek, kurse me kriju vet nuk është biznes i madh ai. Është biznes më i vogël ajo që do të hapësh ti se të duhen se s'bën. Kurse tek kjo, po do të hapësh vet, na e para, s'të duhen aq lek, jo. Po vlla, po këta e ki, ki, ki numri i pikave si formohet për shembull ta se po them në Itali, ne ja ne. Në Itali nuk ekziston në Fabio, ta harrosh se në Itali janë përgjimet, në Angli nuk ka përgjime. Prandaj moti nuk nuk ka kështu po si në Itali. Itali, me çfarë folin në Itali ju aro? Po në Itali si të thuash që një vjet disa pak janë nga 30 bukë, 50 bukë, ha. Përgjen në pa në WhatsAppin e përgjen? Po po çfarë thua? Në Angli e di si folin, është. Ka në Itali, nuk është se s'ka, po është më vështirë valla, se ka. Ja, ja, disa duhet. Ka ma vetë. Ju thoni merruni me TikTok o vllai. O vlla, aktualisht tani po flasim, unë po them ka, unë e kam shok edhe aty në Itali është i thotë s'ka. Pse s'pas ka? Se se ka numër pikash se më thonë ti. Era numër pikash, e. Po ku të kapin fill më shok me me pikë? Ç'të të kapin e ka 4 vjet në punë. Mirë, ok, mund të ketë shok, po na për zotin e madh, me dy telefona ta bimë. Po thonë gjithë se nuk kapet, nuk nuk lesha thotë Aroni, ai WhatsApp e sinjali s'kapet thonë. Jo, s'kapet WhatsApp, për të zot. Jo, bu. Oho. O Beqins. Ka mund, ka mund të Beqinsi. Jo, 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 vërtet, vërtet, tu në Itali punoni si doni, s'e di. Te puna janë thonë çunat. A shok me dy telefonata janë të ramen për për më kaj se vjet bërë më thoni mua s'ka po, kur, kur nuk fol kur nuk fol në WhatsApp thojnë po, po kur fol në WhatsApp jo thojnë. Kur në WhatsApp nuk ka bësh në di? Jo, këto thojnë jo asnjë. Na fal një herë, pse jam kam kam rapa shok. Më fal. Pse se pa WhatsApp është aty po rri. O zot na ruaj. Në Itali ke policë me hedhje fiskale të bën përgjim, o shok, me hedhje fiskale po, po, ke ty. Po WhatsApp, WhatsApp nuk është hapur arot. Sa botëror. Po ti, brother, o botërori. Në Itali atë kap me përgjim kështu ambiental. Po ashtu po, o vlla, ashtu po. Po çfarë, me çdo përgjim. Po telefonin. Ashtu po se ashtu futën burg mu në 2013, o vlla, se më për më vunë përgjim makina në shtëpi. Më fal, nuk të ven, nuk të ven tabulatë telefonike në përgjim telefonin tënd me WhatsApp e me çka ke? Jo pra, unë e di se jo, thënë komente. Sa thu, në sekondë desha me gju prej Olsit. Në Itali të fusin në burg o vllai, unë jam këtu me fol me Aronin tani. Çuna, po çfarë po foli për atë? Aplikacion, keni një aplikacion që quhet, keni një aplikacion që quhet, keni një aplikacion që quhet Ludo King. Futu atje dhe fol me shokët me zë duke luajtur Ludo. Si të kesh, si të hish, o babale. Po është pa këto gjana, po njerëzit në WhatsApp i shin nënën tu fol, këtë thojnë tu komente. Ngjo, o o Elso Fabio. Mos i jepni, mos i jepni njerëzve kurajo me ha. Po tha Bilala. Për fat keq në tokë të Italisë janë çunë me 30 vjet burg po bën vrasje, vëlla. Për gjëra të rëndomta. Ë? WhatsApp është për ndonjë gjë të rëndomtë. Qoftë se ti bëhesh publik nëpër lagje, tu shit pika, tu fitu nga tu tu heq ka 200 gram në natë, mm -hmm. nuk është nuk ka më lidhje WhatsApp-i, vëlla. Ka po vetë normal. Ka vetë një klient, thot emrin tat. Ka vetë një klient tjetër, thot emrin tat. Po jep numrin tan. Jep emrin, numrin, çfarë? Ashtu, po, ashtu, ashtu është normale. Po sa të shkosh ke i treti i ke mrapa. Po pra, unë them për shembull, unë them po jap një shembull, si thot njëri në koment këtu. Thot për shembull, Fabio jeton në Itali, vet punon ta supozojmë po ja fusim sa është Olsi në Spanjë, veç me telefon. Kush më kap mua ashtu, kush më njeh mua ashtu? Asi të asi të njohë. Prit tash, o o o o o o po çuna ke, se ne jena patriot nga Dibra bashkë. O, sa shumë me rëndësi, o, se t'ja shpjegoj. Dibran, Gjenevën edhe Francën e kanë Asi. O, aman të lutem, o, sa shumë me rëndësi t'ja shpjegoj me A e di se tani që është u bo marrëveshja me Franca me Shqipëri. Të lutem, o, sa më gjen pak Vetëm se ke kalu aty do bësh burg. A e të më gjuhë, Më rrojnë leshin mu, se s'ka unë kam O, firma sa e të më ndërtim. gjuhë. Jo ti jo, ata, vetëm se kanë kalu ke ajo zona, Te ku zonë, Olc? e zona atje në në masë, në neve. Anë mas, po. O, sa e të më gjuhë i sekond. Pse është? O, në gjuhë, moj. Që mos, që tjetë edhe për O të rini. brother, o brother, a Për kuptoj fat- ke shoku se? Le të folë një Aroni, o, që u kputi Po shpejt. na fal. Më Po lutë, brother, burri, sa ka ka të bëj? zbrit tjetri, ka zbrit tjetri në orën 6 në avion. Mhm. I ka bo i orë, i orë rruga më shku deri ke shtëpia. Mhm. Sa ka i ke shtëpia, ala pa e shorapet ka bo 3 vjet burg. O, Pse sa o, qa është kjo s'po kuptoj unë këtë, pse po bën burg atë? Do ta gjesh rrugës. Për çfarë ke bo burg? Por çfarë është vendi aty O, valla? sa Çfarë sa ka ma vendi? po pa jatër. A e të më gjuhë. Po. Ah, Aron, fol një herë, fol. Për fa, ore, që se unë vetëm për Italinë se nuk mund një, domethënë nuk e më vëm kryet kur një njerëz të fol, sepse është një terren që jam rritur një të burze. Edhe në qoftë se ke vendin tonë të botë dënum 30 vjet, jo një njeri, jo vlla. Mos e vesh të shok njerëz për telefonata, WhatsAppit ose e mora e prune a qove bile me ulësin në Spanjë, po vate fol vetëm një fjalë me ulësin në Spanjë, që është një shtet tjetër. Po vate kap 74,1. Ti po shakoj të familjes sot, tu me veti, ma mirë kisha bo një vrasje çka gjend, me një gjysë telefonate, WhatsAppit që i ke thonë ulësit, a kusha u kry zon për atë muhabetin a keni. Po voj vetëm i vend në botë këtu s'ka nuk nuk ka polici me gjanë në makinë kurrë. Këtu polici ke tonë thym shtyll kurrizore, të nejtë në karrig me ka 12 orë me kufje dhe short. I vërtet karabinieri të vesh, ej, nuk nin o shok se është shurdhu. A nin o vlla, është shurdhu. Me kufje e në shtyll kurrizore të pak se mosën. Iliana. Merre makinën ti në Itali. Shëtitë 100 herë Italinë, plot kokainë, nëse të nën kush çat dush ke për mi. Veç se me rrypë me drita. S'të nën kush, edhe nëse të nën të lypin letrat e. Vlla, këtu, o, o Fabio, ju s- këtu, fu, e jam unë në përgjim, foli me Olsin, automatikisht kalon edhe Olsi. Po, është kjo është e vërtetë, jo në Francë ai ka. O e vlla, në Angli pra ne ekzistojnë numrat pika se thot, ky sepse se rrun kush për përgjimet në këtë mënyrë, edhe krijohet i numër. Po ku ka numër në Itali që ka shku në atë fazë pika se thot në atë fazë klientele, ku se kanë se kanë këputë o vlla në bel, në bel, o e vlla. Më mos më thuj mu. Po si ja bëjnë pra Aron si shesin kaq shumë në Itali me që shtojnë statistikat Po, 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 se televizive. s'po Ka këta që ja ta them unë, ta them unë. Këta të parë që i kapin për të parë i falin. Herën e parë i Jo, falin. jo, e jo, jo, ka pa bale, s'di pa gjë. bale, nuk ka lidhje herë parë, o vlla. Spaçator, që janë gradazhe, që janë në terren, vlla, janë lodh pika. As si ka kush mo hiç. Nuk di si me ta kallzu. Gati gati ka pas dalë një ministre e një ministre i mendshëm këtu, i policisë ol. Gati gati ka thonë boll se na çap trapin, është, s'kena ku i çojmë, mos i kapni këta. Maru të va, boll, boll, se O vlla, vjen vjen në Milano po to, vjen o çuni, sot shef ty si pa djalit, pa do, kështu. Po mos s'ke ka qenë shok, çe mren, çe mren, çe mren. 60.000 kapjen s'ka këtu, 60.000 do të majt janë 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 diçka të 10.000 janë për vrasje, jo shok, 60.000 burgaxhi ka të kapjen, sa din, s'ka ku me çu. Mirë, më unë një gjë nuk ma shpjegut. Si punojnë pra në Itali, si i shesin i shin rëp sipas mediave televizive. Nuk i çon men, më shok, nuk i çon men shpaçator, drogaxhi si shesin, ta çunët si shesin. Nuk i Po çon men këto sa si e transportojnë, a folin në këto se këto s'merren në më hanë. Jo kush flet në Itali, gor, ku- ku- Po si e bëjnë? Do takohen, tjetri jeton në Dubai për shembull. Po merre më në telefon një çun punë që punon në Itali dhe thuja ke gjë, po s'ka sha me rop në telefon. Po merre herë pa në provë vëlla. Por është një fund, po unë shoh televizion, unë shoh babaki filma. Merre më një djalë që punon me mall dhe thuja ke mall në Itali, po sterrin atje te shtëpia me gjyt push. Ka ke me mua, që kam bën gjë se do më çu mrena, po tutën më dridhen në telefonit. Po ja. shkoj te familjes. E lën makinë e ikun 40 metra larg makinës me fol me ty. Po ikun shok po çet të fol në Itali të fikun o vëlla, fikun me telefon o bu. Unë kam gju, unë kam gju folin i shin rëp kam gju në Dubai kur kam qenë. Je pasha zotin e madh jeton ju. Allah, i pa për për Jeto shkak ju, të je. si i Jeto shkardhen s'kena në. sa shumë gangstera si folin telefon, biles telefonin kanë kanë më frikë me pas telefonin apo se marshalin, po ta japun me jetë. Në Itali levo, se telefonin e kanë. Vetën nuk jam marrë një herë ta unë s'ën hi se s'di, po me çka kam gju. Nga çka ke ngju për zotin e madh në Itali herë të të kpusin, mua më bën e vrasje në lokal, futja njonit lule Më erdhi njoni si njof, që një më erdhi njoni si njof, është me adresë Dubai, thot folim si ishim rëp ke ngju vetë. Për zotin e madh jo. Ti fol, fol, po nuk e di me kë ke fol, veç njëta çuna Jo, unë jo zemra, se unë un folim më hap naj grëp pallati me bën ai mur betoni. Jo, jo, po thom X e Y të folin me ndonjë çun si i ka punë, nuk e di si i ka shok për me ne, unë un për vete s'guxoj. Unë po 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 morën telefon ti Fabio më thonë mi zë 10 kg po s'kam sha e ku më ke gatru njeri. Ma jep numrin e telefonit marr unë njëherë. Se se kam frikë se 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 si po më kapë telefonata, a ke seriozisht o Fabio, o po. Ore, e kupton ti apo se kupton kur të them unë ty o Fabio që ke 29 vjet dënum për mall, o shok. Veç me telefonat. Me vrasje dënim 12 vjet në Itali. Që në ashtu s'dil ka asnjëherë, o, po. Jam që kam merë ndërtim, pra. Të gjithë. Po, po, E, Fabio. se, o, o babale, po të si e shpjegon se Aroni më duket që pas ka frek. Qa thu frika, kam të merr, jo frikë telefonat. Aroni është shoku im gjë këtu ti. Se ti gjë që Aroni jeton në Itali çdo ditë si e tha. Dhe Aroni çfarë po thot nuk po rren. Vlla, na po bëjmë muhabete televizive këtu, o çun. Po bëjmë muhabete televizive, s'ka lidhje. Përsëri të zonit. Filloi përgjimi. Olse. Olse ti përsëri. O xhapa Olse. dhe tina. Filloi Spanja me përgjimi Olse. O xhapa dhe tina, vllai, o çka të Vlla, si faqet mbrapa. O babale. Aron, ike për lesh, po të përgjim. Një gjë, një gjë për të shakave e kam. Para bëj një akuzë për vrasje momentale në lokal e sherrit në Itali, pasha zotën, para preferoj një akuzë për vrasje në lokal në sherrësi për se sa 71 kohë me një. 74 kohë me një, 74 kohë me një që është trafik. Po vlla, çfarë na duhet ne të bëjmë çfarë duan vlla, ç'mund kam me ta një. Gjatë të lumi zotë Fabio mund të shkojnë deri në 30 vjet thata. Po, Deri në vlla. fund preme për një atë mollë. Çfarë do të bëj zemra asgjë. gjë. Varon, e Kurse di. e di, vrasje po, merr vlla, 16, po, 13, Po, 15. si si faqen mbrapa se të kthehet zëri, seriozisht. S'më kthehet mu, se unë s'kam bërë asgjë gjë. Po, Për zotin kthehet zëri, po. ë, o ti. Nuk vlla, mu s'ka nuk më ka ra telefoni. Po vlla, ka mundësi vetëm pse po faqen mbrapa. Po Olsi, Olsi e ka, Olsi. Olsi e ka. Mu Ti e ke, Olsi, se bllokova zonat, unë vesh i joti për të ke. Do të kthehet vlla, çfarë botë spanjolla, jeni mirë. Unë thjesht jam duke mësuar nga Ore fshi faqet po them apo se s'ka lidhje ajo. plak. E Peqin si thot që jeton në Itali u kap një shok thot doli për 4 muaj. Okej, okay, se zotë. Nuk u vën vesh në ore aty më gjë. Ai thotë për gjëra, ore Aroni ka të merra shoku im se e di unë kam qenë në Itali. Për gjëra të mëdha po ka drejtë ajo vllai. Të vi njëri ty, të laj makinën tek lavazh, jo ta jesh në përgjim, u futet në ti përgjim ose ke mbaru punë. Po un po të them, me la makinën, po lere më për gjëra të tjera. Un po të them shoku im që në Itali për gjëra të vogla çfarë thotë ky për pika, nuk i rrot kari kujt. Po jo mos s'mund i fusin tonë më, ta shesin dorë, po telefonatat e fusin ty, ti ja u jep atë më. Ti Aron, prandaj rrike jashtë, se u merrke me pika. Çfarë pika është më shok, as di çka janë të sene. Unë se marr me drogë kur jam punëtor ndërtimi të olës për zotin, po më futi arresti i shtëpisë. Pse gjeshe Drezari? Nesër Aroni me a ta di çfarë dalë. ti ka, më rëp shpi ju talli baroni ndron çataja, bën çatia. Po ta jap jam shumë i fortë E në kam ndërtim. pa unë. unë, e kam pa se kam qenë aty Aroni. Po po ti po probleme son për zotin, nesër më liru dhe herë dal dal ol Po se ti s'bojnë, futem po nuk çatia, ka sa do të fusin, nuk fusin. Herë të parë s'fusin gjë. Herë të parë s'fusin gjë. O Sam. O Eliana. E kemi të lavazhi ti. E kur të dalë unë të keqem vllai. Unë duke pa televizor vlla, duke pa televizor në Itali thënë shesin 100 rëp televizor meç. Ai ato një gjë e bëjnë se si e shesin, se s'mund takohen këtë njëri me tjetrin. O, o kusha, është një një në shtetet Ore, e plot më të përgjithshme. Po çuna, ti s'është mua Franca është shumë e keqe o Aron. Po çfarë? Nuk e njeh Francën, nuk po flas për këtë mod vendit telefonit një. Francë kapin sot shen nesër. Nëse nëse për ca gjëra ka shumë drejt Aroni çuna, se s'keni tu në Itali. Po, Po çoj nesër. Po baba, kush e ka hongër e din, kush e ka hongër e din. Unë e kam një Se sot për gjëra të vogla, gjëra të vogla s'bën gjë njeri për vetë. Kudo që të jesh, jo vetëm në Itali, po kudo që të jesh për pika. O sa babale, përshëndetje. o babale, është një shok i jemi që është e katërt herë që arrestohet në Itali për dënimet 90-s. Për drogë. 90-s, o valla, shoh që 56. Po e dimër e di është. Po po 56 vjeç, është shok ka po kur ka 20. E Gucci. tjerë, ishte katër. Kam për zotin e çfarë ku. E po po. e- Na Nuk e shumë nuk të mban, ndjera, po përgjimi nuk mban italian, do të mbysin për zotin. Te piku në kusho. Janë të rrezikshëm më shok. Ti, ti po, po që se njif kanë ti. Është një prej lezhë kam shok. O, ka të bëhet 15 vjet, 3 herë ka 5 vjet, 3 herë ka 5 vjet, o. E katërt tash për ka 5 vjet, e? E kapin e fusin 5 vjet më e lëshojnë të dik tani, e kreve edhe i herë shkojnë e marrin, e të katërt herë për viteve 93, 97, 92. U shok, ka le nipi aty tani, nipi. Po qenë beqar ku i ka bo sende. I ka le nipi, jo po, nipi. Po feston delinin e 5 nipi. Po. Ti kujton se ke kry këtu, s'ke kry kur, kur s'kry këtu, kur, kur, kur. Qa biznesi ke pas aty në Itali? Qa biznesi ke pas? Kush? Ti. Unë me ndërtimtari kam punu gjithmonë. Ndërtim. Po po. Edhe e kam shumë shef për Zotin e madh. Mos ishte për të Ndërtim ça, ça, ça ke bërë ndërtim? Ça, ke je zanaçi? Po, zonja, prej në zero, deri në fund. Çdo lloj zonja. Në fakt e merr një e merr një shtëpi në fillim e ndërton vetë nga para deri në fund. Po po, çdo lloj zonja. Edhe pllaka dhe gjithë. Në Itali nuk ka në pjesë të ja. Në Itali është sipërmarrës ti apo ti ça ça bën po. bro? Bravo Dubai. Je po. sipërmarrës, ti thjesht merr punëtor dhe i fut në punë. Po po vetë si jeni. Po vetë ça bën bro? Tash një ke ti si bën të gjitha. Punon këtë çati për punon tu ndru tjegulla. O o babale. Italia është që të shtet i vjetër. Ktu ndërtime të reja nuk ka, pothuajse ka. Bravo, ka më shumë rikonstruksion. Ka më shumë sistemime, ka. Aroni vlla e copton. I bën të vogla. I ma. Ja, fut me çik besh. Rikonstruksion, o, me me i po, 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 ça bën në bërë se tash ke ka shumë gjëra që bën, shtron pllakat për shembull, bën dritaret. Po, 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 i ulli çik, i ulli çik, i ulli çik allçi, që mos të binë sy. Bën dyshemena, bën soletën, Ja, nuk janë nuk janë da me kusha, do kur të marrësh punën çdo lloj pune më. Por e kur të marrësh punën unë e di valla, unë jam për shembull marr punën, po unë vetëm di të bëj vetëm pllaka. Edhe unë shtroj pllaka. Po mirë, po tash unë që kam marrë punën, duhet të bëj punën nga fillimi deri në fund. Kështu që do marr Fabio Lalën që ja di. Ti ça di o vlla? Jo, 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 nuk funksionon ashtu. Funksionon krejt ndryshe. Unë e marr një punë që që është prej, po them prej zero. Në qoftë se po unë e di ka ty. Kam të bëj një pyetje. Ça zanati ke? Po vllai, zanati zanati këtij është që të njohë njerëz. Po jam ja se edhe vetë punoj prej zero o o baba. Ky është ai që po kështu. Dallaverë, vllai. Tani elektricistin ta jap ty. Në po Këtë po them, ja, ti nuk mund të bësh elektricistin, hidraulikun e të gjitha bashkë. Po them, çfarë zanati ke ti o vlla? Po, po si po mas po. Po si kam një shok unë. Shkon në Gjermani ai. Për një vit. Sipërmarrës bëhem edhe unë, re, Aron. Po ku ku shkon? Për një vit u po se ja ke dorën, po në vetë, po do zona jetë. Po fare bëhem sipërmarrës, s'ka lidhje që t'ia kem dorës. O baba. Nuk di si ta shpjegoj, as e kupton nuk e di. E di çfarë tipi është Aroni. Ha. Ti do me bo shtëpi. Thot ti bo 100.000 shtëpia me ta rrugë. Po. Ti bje dakord. Po. Aroni ka Fabio Lalën. Po edhe se në krejt o burr, po edhe veti bojmë. I thot vllai, do do e bësh për kët për 65, po? Bravo. Këtë po të them unë tani që ky zotëria. Fabio e bën direkt o vlla. Ja, ja, nuk është vetë ky si person po i them apo është thjesht sipërmarrës edhe merr Fabio dhe merr Fabio. Këtë po i them valla, këtë po i shpjegoj pa s'po kupton më. Jo, o o ti, o o o baba, nuk është as kallaj se këto po pak si humor, se me kanë ashtu do ishin miliardera na. Me të thënë drejtën e merr punën, ok, dy tri gjëra që s'mundesh me i bë vetë do t'ia japësh dikujt. Po 90% punë i bëjnë vetë me punëtor o kush, si s'janë i Për shembull, ty ja fillu edhe armaturën, edhe savatimet, edhe bojën do t'i bën vetë, se po ja dhaj me letë s'ngel gjë më. Bravo, ata po them, ti di ti. Çdo gjë do ta bësh vetë, se nëse nuk, nëse nuk i jap me bën çdo gjë, mos ja di se këto, se met në ta. Po këtë po them o vlla, tash kur them që zanati ke thuj o vlla, që unë bëj armaturën, po bëj edhe suva. Këto dyja i bëj. Të tëna më shok do të i bën në Itali, për ndryshe si je si për mos e jo zoti. Por s'më gjet trurin dhe vlla, ti vetë si individ, ti vetë si person, ti je sipërmarrësi, po ti di ti vetë ti di vetëm të bësh armaturën. Tani jo, më zemra vlla. O, që për shembull, a o për shembull di të bëj di të bëj. Po në Angli më duket janë sektore, këta nuk e bëjnë tani. Si dhe ka Anglia o vlla, s'ka lidhje. Po çfarë të thosh, se po se bën edhe armaturën, edhe savatimin, edhe edhe sotopodin, edhe pllakën, çaj do. Shive, unë bëj. Unë bëj paralele, si si kam kallët. O baba, la di si e bën Aroni për shembull. Gjiri që po si po me vet, tana nuk ke gjë të rëzi, o baba. Se po them firmën që është e emja, unë si pronar kam një licencë, kam një diplomë ta bëj një pallat në 12 kat. Unë e mor pallatin. Po ja ato s'do në bu. E di. Jo, jo, po jo pa shpjegojmë, bre. Edhe ky, edhe ky dallaver është, edhe po, ky po, po, armaturën e betonit. Për shembull e bëj unë vetë me punëtorët e mi, pavarësisht se unë nuk punoj, po punëtorët që i kam rregulla në punë teme i bëjnë ato. Gërmimin i bëj me skavatorat maj. Qysh janë materiale i bëj me kamionat maj. Do ta bash vetë, po po. po, po, po. Hidrolik. Po shoh unë jam gjë, një sekondë, se po folëm gjithë ne, gjë, mirë ta shpjegoj diçka unë, do ta shpjegoj diçka unë. Tani unë po marr një punë. Po. Unë këtë punë nuk di ta bëj përveç se unë di të bëj vetëm shtroj pllakat. Edhe them o shok, Olci, hajde pak këtu vlla. Ti do bësh të tjerat, unë do shtroj pllakat, po sipërmarrës jam unë. Sa lek do ti Olci, du kaq. Na, ti Fabio Lala, hajde këtu do çosh drita. Sa lek do ti na kaq. Ti Arion, sa do ti, du kaq për të bërë hidraulikën, na po, kaq. Po, mo, po, mo, na bën kompanitë janë në fedela ashtu. Zanati im, o vlla, se ja, ba, është shtroj pllaka. Pavarësisht jo, se nuk ta jap punën ai se ti nuk ka licencë, no vlla. Jam i zoti. Ti nuk ke siguracion. Si klient, ja ta mora gjithë punën nga fillimi. Po Fabio, Tash i more s'ka siguracion, o babale. Ose mund të kemi grup ka siguracion. Ke arkitekti. Edhe i marrë fusin punë, ashtu o babale. Gjithë punën nga fillimi deri në fund. Po them çfarë zanati ke o zotëri, si për marrë. Çfarë zanati ke o po. Nuk funksionon ashtu o babale, nuk funksionon ashtu. Nuk funksionon ashtu. Warren, dhjeti çik duhet. O babale, kur të morish sikur thotë, po të morish punën ashtu të duhet të kesh siguracion. Kallo, bro, bësh të gjithë kam për shumë gjëra. Edhe kur s'ka siguracion nuk mund ta morish punën. Kurse unë që e kam SRL, I kam siguracionet për gjitha, po për shembull për hidrolik, për elektrik, për elektrik nuk i kam se nuk kam diplomë, nuk i mund këto. Ore, o Fabio, e di këtë që po thua ti. Unë po të pyes ty si po. individ, po të pyes shumë qartë edhe shumë thjesht edhe shqip. Ça po. zanati ke? Unë personalisht që je sipërmarrës, tu jam sekser vëlla. Jo, jo, vëlla, unë ça flet jo, vëlla. S'ke asnjë zanat pra. O Ti je i zoti merret me ty ti je pronari, unë të blej ty. Po vëlla se kam diploma atë kështu. Babale, a mund të më çosh pak Por dakord ti ke diploma do vëlla, po unë po besoj atë kam diploma thotë ky tjetri. A jo, unë kam firmën teme, a kam me, me numër një Por ti firmën tënde e ke më shoku, po ti te firma jote ti të bësh vetëm pllakat, ti s'di të bësh dritar. Okej, o babale, a do të na çosh pak poshtë Zanati jote që shtron pllaka kaq mbarova Jo, punën. jo, jo, jo. Kjo është puna ime. Fabio, ma ço më një sekondë të burr. O babale, a mund të çosh poshtë zanati ke ti Fabio? 30 sekonda poshtë shputje, o vëlla. Ha, po të gjejmë Aronin, se do na tregojë. Po shkputje o babale, po me vëmendje një sekond. Po. Ha. Shiko zemra vaj. Është i kem mut pa, i kem mut në pjesë më bë, më është të okej. Në të nevojë aspekte, pra ka më në jashtë çat i ishin sene. Do i heqësh edhe mutin edhe do. Gjej sekond po o o o kushë. Kena gjysmë se se bindim dot. Tani një firmë që është SRL apo jo, pak rëndësi ka, ka përgjegjësi, ka drejt ta marrin si përsipër si punë. Tani fillojmë te mjeshtëria. Në qoftë se ti zotni vet me, me firmën tënde si i zoti me i bë pothuajse 90% punëve ose 100% punëve, nuk i hin mos e hiq fare se si del. Se në qoftë se ti pllakat e jep atij, si po bën ti, na bën kompanitë më të fuqishme në botë, ne, e këtë jep atij, e këtë atij, ti do të ngelin ne. Lesht. Po do të jesh i zoti. Tani Më kuptove tani, më kuptove se tash po i del temës. Jo, më shok ta kam kuptuar që në fillim po jam do ta thon troç. Se mos qofsha unë një sektor është punëtori tjetër një sektor. Se po si punë vetë me firmën tonë tëna ti do jesh më mua, mirë, më pyet pak ti mua çfarë zanati ke, kthej unë përgjigje. Po nëse unë ty të them pllakaxhi, nuk e marr dot mua pa çatin. Kush më bën çatin? Nuk japi tjetër ton? Ore, unë po të pyes unë. Po jena krejt o valla, mirë se jam pronari i shtëpisë, lëre që të pronari i shtëpisë, ti pronari i shtëpisë, o valla, se një gjë s'kuptoni ju çfarë. Pyetja, pyetja shumë e thjeshtë. Po, më lo, nuk e kupton apo. Një gjë s'po kuptoni, ju s'po kuptoni vetëm një gjë. Po lëni më ata kompanitë e fuqishme. Je tu bazuar ndër kompani. Një sekondë, një sekondë. Ti je shoku im, ke gjetur Olcin si klient. Edhe Olci thotë o vlla, unë po kam. Po lëni o baba, le je tu bazuar ndër do kompani që marrin punë sprej po një minutë, një minutë. Po lëni ato apo si na. Një minutë. Në pllaka s'merr. Tani Olci do të bëj këtë shtëpi. Me kafe Edhe thotë, vlla, kjo është kafe. Sa lek, sa lek o vlla, unë kam 100.000 euro, thotë do të mbaroj këtë shtëpinë. Ti i thua ma jep se ta mbaroj unë. Po ku ke pa kështu filma është ti më shok? Ti ke kompaninë tate, ke njerëzit e tu që ja bën, ja ndërton nuk e lë shtëpinë pa mbaruar zotërisë nga fillimi deri në fund, mirë po, ti tek pull nuk e bën dot ore, se s'ke shanse, e kupton? Po po me punëtor tu, pro, po tu. Me punëtor të tu. Po. Që do të thotë, ti që se je punëtor, madje që se ke punëtor, ti edhe mos punosh fare, vetëm jep drejtime, bëj këtë, bëj atë, bëj këtë, bëj atë, e kupton? Po unë po nuk të del më shok, se në grada. Ore po lëre del apo s'del o vlla. Lëre. Po si, ç'është si ta lëm del s'del, ç'është ta pyes shumë thjesht, ça zanati ke o zotëri? Ke ndonjë zanat po të pyes? Ah, unë shqip po të flas, o vlla, ke zanat. Po Aron, a mund të thush o vlla, jam elektricist, jam pllakaxhi. Po jam jam elektricist, ti mund të thuash, bëj pllakat, bëj elektrikun, bëj hidraulikun, edhe i bie që ke tre zanate. Nuk është ajo. Ti duhet të kuptosh se një mirë. Po jo, o vlla, jo se ti e bindën veten tënde dhe nuk do me lujt prej loje. O shok, jo, je bin ti o babale, po je gabim, po me Po s'jam gabim, po jo, troç. s'jam gabim fare. Po, po jo, po ta them troç, në qoftë se qun veten mjeshtër në Itali, e sipërmarrës, duhet të jesh në gjendje të bash tëna punë vetë, se përndryshe mos e quaj veten të tillë. Po jo më shoku, jo se një fusha po, dush, një fusha dush, vllai që ti të bëjnë për shembull vetëm çfarë mjeshtër, bëjnë bëjnë dhe pllakat, por problemi që ndodh që të bëjnë dritaret, nuk di të bëjnë një mjeshtër, që si ban krejt sa mjeshtër. Kupton dhe prapë janë sipërmarrës në fund fare sepse ka kaq vite atje, ka letra dhe ka kompaninë e vet, edhe ai ka dhe punëtorët, ka grupin e punëtorëve. Edhe normalisht që i bën. Ka ka hidraulik. Pritë se kena punu ne, o shok, kam punu dhe unë me llaçe me tulla, o Aron, s'ke punu në tire. Ka Jo, shok, jepni se për zotin një në rregull, mu më lodh për zotin e madh. Pa merr këtë punë në Itali se je grada zhe, domethënë, jena grada zhe do marrim më të lirë edhe pe jep kem në pllak. Unë unë të pyeta, atë se di unë, unë të pyeta. Ama të lutem, jo për zotin jo. O Aron, o Aron, kam i kushën tim unë në Angli, ka i ka i është ka i 4-15 vjeç ai atje. Ai ka një 16 patenta, se në Angli quhet patenta, jo zanati. Kupton? Edhe këtu, o vlla, edhe këtu janë, ekzistojnë. Ai ka një 16 a 17 patenta, i ka domethënë gati të gjitha zanatet o vlla. Po je detyruar t'i marrësh, po. Ai vllai i bën të gjitha. Ai thot kam këtë zanat, kam këtë zanat, kam. Ti vllai, çfarë zanati ke? Çfarë vëllai ke? Ore ta më më pyet çfarë zanati ke. Ore ne Atëherë, në Itali quhesh mjeshtër. Okej. Edhe unë Aron jam mjeshtër kamioni, i jap kamionit. Ky është zanati. Po mjeshtër kamioni, mjeshtër ndërtimi. Ose jam infermier, jam doktor, jam pastrues. Apo po si flas unë kur nuk leni me fol valla. Një mjeshtër ndërtimi tash e ka për detyrën nëse i thot vetit mjeshtër. Të din çdo zanat nga themeli deri në çati përveç se elektricistit e hidraulikut. Ore, po prapë s'e ngjon kjo valla. Ore, ti që ke prototip. O vlla, e ço makinën me rregullu. E ço ke mekaniku gjenerik. E ço ke motoristi. Atëherë, në qoftë se s'të pëlqen përgjigja, mos e merr për përgjigje vlla. Unë po të përgjigjem edhe një herë. Unë për shembull Jo vlla, mos më luaj mua me ironi, më do të fol troç. Jo, po të flasim seriozisht. Po jo, është thjesht të luaj me ironi. Unë s'e kam. O Aron, Mund ta marrësh përgjigjen nëse s'e kupton ti o vlla. O Aron, unë kam Po mos e kupton ti të më servis makinash. Po, a keni ngju gjë? Okej, ngjo. Po të kena ngju tre herë, po keni përgjigje. Me çes Shini të dytë metër. O Aron, unë kam punu servis makinash. Servisi që punosha unë kishte gjë. Po më le makinat tash, kena të fol për sektorin e ndërtimit. Po njësoj ose se mila ka. Po jo më shok të më po ti njësoj, po sa shkoi. Ka shumë gjëra për ndërtuar dhe makina ka shumë gjëra brenda, o plak. Një sekondë ta them unë. Ka një të dytë PlayStation, ka xhamat, ka shumë gjëra. Ai ai burri i botës kishte servis të madh. Ishte pronari ai, Fabio Lala është pronari o shok. Aty ke no, o zotni, o zotni. Edhe një herë. Sikur jo, gjashtë mjeshtra. Po mjeshtri i, i lyrjes, mjeshtri i motorit, mjeshtri i marmitës, mjeshtri i xhenerikës, kupto. Kurse unë punosha lyrje makinash, o shok. Ku merrsha vesh unë me bo xhenerike? Super, bravo qoftë, më ke bë me qesh. Ngjo tani, jo, a mund ta jap edhe një herë përgjigjen se doni me kap, doni me kap, se s'doni atëherë tjetër. Po ju përgjigjem edhe një herë. Në kur në sektorin e ndërtimit, në këtë vend ku jetoj unë, apo unë besoj në tonë Europë, po po, po themi to. Që të quhesh mjeshtër ndërtimit, që e konsiderojmë veten mjeshtër, jemi të aftë nga themelet deri në çati përveç impiantit elektronik, elektrik edhe hidraulik. Që nga themelet deri në çati, tani e morëm përgjigjen tënde, ne që ti do thotë Në qoftë se unë e quaj veten mjeshtër do jem Mirë. Do të thonë jafti pa i morëm përgjigjen tënde, ne. Tani se sa do me kuptu ti, a e kupton prapë, si do ta kuptoj babai po, pra, po, kur ala. Kjo është përgjigja jote. Ti je shoku im i bën gjitha. Si do ta kuptoj ky kur ala të fut, shok. Ti e bën me pllaka, me mur, me suva, me të gjitha i bën, ti i bën gjitha përveç elektrik. Po çdo mjeshtër në Itali i bën ato. Atëherë ti paske shumë lloj zanatesh. Po i bën çdo mjeshtër. Je, je, bravo, këto janë zanate. Jo, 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 mos ti shumë lloj zanatesh, lutem. Lutem. Të lutem edhe një herë. Në Itali është e detyrueshme për një mjeshtër herë t'i bëjnë të lloj, domethënë nga themeli deri në për një mjeshtër që thotë 8 vjetër mjetër. Atë që ose tani do më donë sektorin e pllakave, do jo po po. Por profesor, po. Urdhëro? Ore mik, ore ti, ajo, ti nuk kupton. Ti ti nuk i bën dot nuk kuptoj. Ti je vetë, valla. Ti normal do marrësh pllakaxhiun, i ke punëtor Po pse do ta marr pllakaxhiun valla? Po se ke punëtor të tu valla. I ke i merr punë për ditë. U jep rrogë baze atyre, o shok. Ore Fadlala, ti je. Mjeshtri ti jep më shumë. Nuk jena në atë nivel o shok ku me mirë punëtori, punëtor ose një ose asnjë, po për po ti ti qysh në atë nivel ti valla, ti në momentin që ti merr një një merr një shtëpi për të bërë, do ta kesh atë nivel, po se pa atë nivel ku vete ti valla pa punëtor. Qysh se pas këtë nivel ti valla. Ore Fadlala, ti je shok, i bën gjitha vetë, apo ke ke punëtor për pllaka, ke punëtor për Unë për vete vëlla, unë kam një firmë që ka emrin SRL, domethënë që ka shumë siguracione mrena në ta. Që përfshin shatajn, itanshita, itanshitet izolimin, për shembull, që përfshin pllakat, që përfshin Ma që ka lezet e profesor. që i mbuloj vet si person me siguracionet e mia. Ti i mbulon më, okay, po nuk i po ti më shok, ti ke mjeshtrat që i matin punë. Po, jo, jo, unë s'shkoj në kandier ishe një vit. Po Se ha di pa gabi. shumë hoqe trunin. Po, po, s'po s'ta lidh këtë me mu, kjo është SRL, a se kupton ti çfarë është një shi? Po shok, Po të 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 më bë dhe mua SRL se s'ban ti? Do më bën Vlla, bos ti patent? thu kam firmë ndërtimi. Kur thu Po jo, më tjetër artigjano o tjetër SRL. Kuptoj dy gjëra, valla, se ju doni me bë se s'ban bos. Ah, Unë ti je s'jam. po, Janë okay, ditë ti thu ndryshme, vlla, janë unë ditë marr me ndryshme. Jo, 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 nuk je punëtore. Shikoni se s'keni kuptuar asgjë. Ashtu edhe Nuk kjo je si për punëtor mua. artixhan, artixhan mund të marrë Je- gjëra të vogla, për shembull ke- gjëra kështu normale. a E merr e merr edhe viten nga zero, e merr. Edhe artixhani e merr kurën nga artixhan, zero. Po ka drejtë. Po më zotni, në momentin që ti je tu drejtu një punëtor, dy apo tre, duhet të jesh vetë i aftë në çdo lloj pike. Se nëse nuk je, ato nëse plas fare se kryjnë punë fare. Se sot Ore, ti thu, dakord, po ja ore, pllakat ore, ti. Gjoshik. E pa drejtoret atij, e e e savatimet ti. Poliana, Maria. Në Itali s'mos të del vëlla. Nuk të del asesen. Mirë mi nuk të del ajo. Një i detyruar. Gjore, gjore. Nëse çun veten mjeshtër ti ti je shpejt. Aroni është, Aron, Aroni është. pyetja shumë, ime ishte vlla. shumë e thjeshtë ti përgjigjja jote mund të ishte vetëm kaq. Që unë shoku im thoshe, jam mjeshtër dhe bëj 3-4 lloj apo 5 lloj zanatesh. Kam mbaruar Jo, muhabetin. unë ta kam thënë qysh fillim po ti s'ke desh me kuptu. Jo, more, Kam ti thënë jam nga zero. sipërmarrës. the. Gjoshi, gjë, Jo, ti jam e, jam sipërmarrës. mjeshtër thash për nga zero, për në themele deri në çati tash përgjigjen përveç Edhe kur më impianteve. the ti kështu unë të thash. Hidrolik edhe Unë të thash, i elektricist, bën tash në i fillim. bën të gjitha vetë të pyeta. Po, ti më sigurisht the se po. Kur kur thosh i bën gjitha Tani vetë. ti do thuash. shumë më shih se s'ban Ti pllakaçi ti bën ose ti bën dhe dritarin, ti bën dhe pllakën, ti bën dhe elektrikun, ti bën dhe hidraulikun, ti bën të gjitha vetë. Kjo do të thotë i bën gjitha vetë dhe kjo do të thotë që ti ke 7 apo 8 apo 9 apo 10 lloj zanatesh. Këtu konsiderohet një zanat, mjeshtër i ndërtimit, edhe kreu. Ti ti Po rresit jemi dakord, mjeshtër i ndërtimit, po mjeshtër i ndërtimit ka të drejtë me shoku im se hidrauliku është në vete. Elektricista është në vete, janë gjitha shkolla në vete këtu, Aron. Lera si kondicionon ti. Të lutem Janë tani shkolla në vete, babale. zotëri. Të lutem babale, se tu fol një sektor ku na ha me rrit një tonë. Të lutem, kur e marrën në një mjeshtër, po supozojmë tani si pirë, me marr një çun, me ardh me punu me mua. Edhe më para pyetje që i baj, o shok, a je mjeshtër apo je ndihmës? Të lutem, ai do më gjumë me vëmendje, ai je punëtor kot, veç sa me mush batoni, jo jam mjeshtër. Po, E, jam mjeshtër thot. Ti baj thot, me armatur, me savatime, me lyrje, me finitur, me veshje, me çatia. Okej, thot, e ke 12 euro orën. A më kupton çfarë të thotë? Mjeshtri bën armaturën, lyerjen, suvatimin, bulliqet. Po, Kejt, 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 është po, Pritë edhe valla, unë jam unë jam zoti shtëpisë valla. Do të pyes, pllaka kush do mi bëj mu? Po ç'pun këti zoti shtëpisë, kush e pa pllakat, më shaka marr Që s'po përsipër. kam unë jam zoti shtëpisë që s'po- që s'po kam unë zot, që s'po s'po. Ja ma va, s'ka ti s'pas, punë. jam të fol, kot pra. ç'u. I Po zoti s'po fol shtëpisë do kot, të hynte. Aro, Po, vlla, po aty unë par kuptoj shumë preventive. Mirë ty ti je mjeshtër shoku im, edhe ti mjeshtër ke 5 lloj zanatesh. Rregull. Po zotni, i zoti Por, shtëpisë nuk ti ka drejtë të mundesh ndërhyj kush do duash bëjnë ti- pllakat, Ti se nuk s'pas e mundesh kuptuar ti se bësh gjë. gjitha vetëm edhe të duash Tani, tjerë, e tani, kupton? tani e kuptova që jam lodh kotën këtu. Ore, I zoti Se shtëpisë lodh kotën, valla, që jam lodh Jo, po po ta them, po ta them pse. Ta them Unë pse. e plak në tresh. Ore, i sekond, ta them pse jam jam lodh kot. Ti i zoti shtëpisë, nga momenti që kena bërë një preventiv unë e ti një marrëveshje për punën e punës, Unë i plak sa në si tresh, thosh çka, në dhe në përfundimi i në datës, ti nuk të rruhet fare, zot me Max. ditë s'ke drejtë në hysh kush të i bën pllakat ty valla. Po, Se diun kush bën pllakat. Jo ti. Kam vlla. Kam vlla më thënë gjë. E, Neze vari lest. thjesht vlla. Puna që bën Aroni nuk e di se sa si ja kuptoni ju. Jo ka tre vjet se s'am baj ditë punë më, tash marova. Merr njerëz po bale thotë ky tjetri. Po ha pra, atë tem ti me prapë merr njerëz. Kurse unë Ols Nazari si që në dish për mua, unë more, mu lej shumë zanate me diplomë. Po pavarësisht se këto kohë të fundit nuk ju ushtroj më. Po, Presionin po, e po. ujut, presionin e ujut që furnizon qytetet, për shembull, dhe mu lej si eksperiencë, jo më e kam me me rroga, domethënë me eksperiencë pune mbi 3 vite. O Kam valla skava- se rela tjetër, valla se snifet as bosi se rela nyshe është artixhanat ose ne kena kurse detyruar me kjo marrë SRL-a, vëzhgë valla. Për shembull, nuk ka nevojë me qenë pronari se ka gjeometër, ka ka A janë arkitet. tjera ka apo shumë mos na gjë. katroni me ato, o valla. Po pra, po Olci nuk e din, po Një ja artixhan i shpjegoj detyruar të Olci. bëjnë vetë. Olci ka punu bojaxhi, o Aron. Po vlla, unë lyre makina shka punuar vlla. Shumë bukur më kush apo. Ta kisha zemrën, no. Disa kondolc. Disa kondolc. S'marr vesh nga motori vlla. Aroni Okej, ata marr vesh, ata ata marr një shembull nga makinat, çfarë Aroni do thotë të unë jam thonë. mort motorist, gomist, lyre makina. Po shka pistoletën ai vzht vzht vzht. Jo vlla, jo, duhet me e A luj drejtu. çik dorën ta shohim sa din me luj, sa din me linjë. Ja rëp s'dika me linjë, rreka më rësh. Pas ka rreu Aron se s'ka bo në, në lirje makinash. Po jo më kusha po a nuk e A, është në Barcelonë, po. Po të kërkon ai shoku si ka Mateo Olc, po na shef. Po këtu jam o ver, po ti je je Poli. bëj pa kapshë. Poli për zotin, da ka këtu. Edhe ruaj nipa ta ver se do të futen këtu, do do të gjej belaja. Thot një ka fajet Fabio, thot ai mi fut këtu. Ruaj për azar. No. O ruj nipa ty ose Vaisi. Dy zona. E ka mush Barcelonën plot nipa. E kështu. E më Aron, më Aron. I mita thot ripa marak thot se Edhe Ka dhënë atë këtë ojtë. Edhe thosha, thosha ty nuk lidhet, nuk lidhet figura me me personalitetin tat. Olci. Tani po e lidh figurën tate, Olci. që je mjeshtër. Thot veti 13, thot vet veti veti 13 jam këtu thot. Për një javë ka bë 13 vet. Bo, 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 ata ata Okej, të marrin more. patate, po jo shok. Jo me qefe, me patate si marr dot. E ka shumë afër zemra te Olcin, e ka shumë afër. 25 minuta. E di unë që kam unë. Po po, jo i tha Matisa të na po. Edhe kështu o që na puna ndërtimit s'ka të maru. A keni zanati Fabio? A do bashkohesh dhe ti me ne, thot Olc. Direkt do bërë më ke. Po po vale, kur dalësh nga burgu do të marr punë me mua. Po të Kam shpisën o, plaka, kam. unë Po, plaka bëj gjithë mirë. mirë. Me ty thuj, Po, mele shoh deri me në i dritë bardh. Për zotin, Aron, nuk kam pastru plaka. A Olci? Unë, Po qesh, po u bashkum thuj e fik për TikTok. fatos. S'merr me TikTok. Rëpta ka shef, po mu më lut 100 herë të ta, mund thot mos u feq tu, thot për zotin Pa ne po rabish them s'po probleme. ta kot 100 valla. herë. Ne kur vishim punë atje, Live. e merrte e daja im zi. Ne kanë ne kanë kompani që jeni dediku vetëm në plaka, o ndryshe është Jo, Takoj jo, nesër, për zotin, Daja takoj im nesër, si për për mars. E merrte ai është të gjithë. ndryshe pra, ja E është merrte ai një të gjithë, ja ta them unë si ishte valla. Tash do Jeni do- e di ti apo e di skuadra, unë që jam punë valla. Jo, ba bale. Ajo Ja, quhet me- skuadër, Gjo. quhet skuadër, plaka Ja ta që. them edhe një herë, edhe një herë. Daja im ka qenë sipërmarrës, që quhet në Greqi Jorgu Lav, që ta dish ti. Edhe e merrte punën nga i zoti i shtëpisë. Po. I zoti i shtëpisë i thoshte, Olci, dua Po këtë deshe më shtëpinë, shku ke me paj kaq kafe, lek? shtanja ke edhe afër. I thoshte edhe për kaq sekundë. kohë hajde. Tani Merrte skuadrën ky që thua ti, punëtorët e vet. Unë po dola Edhe i thoshte vlla, sot ke për të bërë mua Nesër, nesër o zemra, thot, tani është ora vonë. Neve zemra që janë të futet plaka. Ky vet bonte mermerët, komplet Për hall shtëpinë thot pllaka më ketë budalliqe gatshëm, për çaj shef ishin, ça nesër. s'ishin, çmendë goni po si Ja, quhet, që hall, shtresa, po Ja, se s'ka s'ka hall. sa farë çaj quhen shqip ato. Për hall, Këto bonim ne, e kupton? Të tjerat i boshin punëtorët, edhe se ishte Okej. ky sipërmarrësi. Shikoj, në qëse ty ta nxjerr Leverdia që i quani skuadra plaka, s'ka skuadra Po të Sabatino. bësh Leverdia që s'do ka Leverdia aty valla. Po një atë gjë nuk e ka këtë dhuks me bën sepse nuk i del fitimi. O vlla. Kupton apo s'kupton? Shtëpia bën 100.000 euro, kurse ty kosto për shembull gjë mu se materialin e blen, e blen pronari prapë, s'ta blesh ti. Jo, as 90% e rasteve këto e kena na, dhe materialin. Po dakor, që s'ta blesh ti do të thosh çmim tjetër. Ai të më gjysë se S'ka lidhje, është çmimi i lekut, varet sa Ajo paguan është- valla. Ata që thu ti mja dhon skuadrave e bajnë disa kompani të forta. Nëse kena duk se na marrim i hudhum 4 me 4 me bën o shoku, nuk mundem unë me me pru një Po mirë skuadër. ti e tha, ti edhe thoj valla se ti të marrësh ti, të marrësh një hotel për ta bë. Po në Marrësh ka një hotel për shtishje ta bë, valla ti ti, thu- ala ti kalove thu, në marr një SRL. shtëpi për të pra. bë, po një shtëpi e bëjnë të gjithë, një shtëpi thu ti. Po ç'është po ç'a as gjy shtëpi ndoshta, po çka ka lidhje? E kupton se s'kupton asgjë gjë kur futbolli tash Jo, s'e kuptoj, o valla. Ne ne SRL-n ti, se janë kompani të mëdha, nuk flas për kompani të fuqishme. Janë një- janë kompani, domethënë janë artigjanato, janë me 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 Unë kam punu kapacitet aty në Itali me limituar. pllaka, o shok. S'do të rreje, për zotin. Hmm? Edhe aty në Itali ka punu me pllaka. Po mirë më shok, se s'është ndaluar me punu ti me pllaka. Po s'po them që ishte ndaluar me valla, po them që ka punuar. Ore brazer, kjo Aroni po si mjeshtër. Në Itali i kanë gjithë kushet u që kanë kështu, që të merren kështu. Se ne Dibran do Aron, që ta dish ti, ustallarët O, Lulu. Tironën e kanë ndërtu Dibran do Aron. Dibran do ustallarë janë njësha. Ti i njeh mirë se ke në Itali sa dush Dibran. Po një po sa dush ti, po s'është një. Besoj se e di që Dibran janë, Vlonjotë, tona llojet e jo për ustallar Dibran janë njësha. S'kesha më ju thonë. Po mirë, më mirë se nuk kjo ka kanë diku në Shqipëri këtë gjëna s'funksionojnë më arë. Si s'funksionojnë mos e zanatin ja. ngel valla. Ja, ja. Dibran e kanë pas. Ka me e kohë kanë shok. pas Këtu gjithë ka, jetës, nuk ka më Ukraina, ka impenjë shok. Po u mundo, po i dhe vetit me punu, e merr zanatin edhe të ec në të lumë. Nuk ka më asgjë, po Shkodra, jo po Vlora. Brazer, Dibran të brazer, edhe Gollobor. Jo, më janë njerëz mirë, respekt, mos ka lidhje më jep këtë Jo, gjë. jo, ka lidhje shumë o vllai, se është me tradita ajo, është çfarë thotë. Dibran edhe Golloborci të vllai janë mjeshtra për Janë kanë edhe të na do zona kështu burr, dikush u nifte për punëtor çatia, është po tash sot çka ka lidhje burr, po them se O s'ka. vllai, o vllai, unë e marr Tek me mendoj vllai, që- se unë në shtëpinë time për shembull, njerëz të njerëz të mi e kanë bërë, kupto. Po kanë kanë dikur. Ose unë Janë njishat Dibran për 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 ustallar. Po janë me, me histori e kuptoj shok, se kanë edhe në ato me do zona historia kanë e kanë. muhabet, a kupton? Me histori, po sot kanë neshu sot ec ec fluksi vlla, dën jo mjeshtrit më dën metra. Se di sa i të kuptu, metra shok, metra se Mashtrim thotë ti. Vllai. Po dën Të dën bësh shtëpi, funksionet mashtrim. tjera, po kanë neshu Jo pak, të si bësh, si me ta jo shpjegoj. të bësh.